dje apo pardje u publikua një tjetër vendim për t'i falur rreth 900.000 metra katror tokë publike në Vlorë, një tjetër të ashtu quajtur partneriteti strategjik. Pa i është gati të shes gjithçka, sovranitet, integritet, thjesht territorial të vendit, thjesht dhe vetëm për të qëndruar në pushtet dhe ndërkohë çdo ditë që qëndron, çdo sekond që të qëndron, të mund të vjedh nga tenderat shumë milionësh euro, edhe 1.000 lekëshin e vjetër ta vjedh ta fus në xhepin e vet. Në thelb ky është projekti i Edi Ramës, një projekt i cili sigurisht që tani po haset me shumë të drejtë, me revoltën, me zemëratën qytetare, është një projekt i cili ka bashkuar të gjithë shqiptarët pavarësisht bindjeve të tyre politike, dhe ky fenomen në fakt po ndodh, është në fakt një kontribut shumë i madh për demokracinë, sepse qytetarët ka kuptuar se bindjet politike pra nuk bëhet thjesht fjalë për përplasje mes le të themi pra mes majorancës dhe opozitës, por bëhet fjalë për një përplasje që unë e konsideroj finale mes atyre shqiptarëve të lirë dhe patriot përballë një sekti uzurpator antikombëtar, qëllimin e vetëm të secilit ka vetëm vjedhjen, grabitjen nga mëngjesit në darkë dhe sigurisht shkontarizimin e Shqipërisë. Shumë e qartë. Zoti Blushi, ju në thirrjen tuaj ndaj qytetarëve i keni bërë thirrje atyre që ta kundërshtojnë projektin përmes protestave. A mendoni që duhet ketë një tjetër mënyrë proteste në këtë rast për këtë lloj problematike e cila është vërtet shumë e rëndësishme për gjithë ata që e kuptojnë? A mendoni që duhet ketë një lloj masiviteti të qytetarëve ose ndoshta një lloj organizimi akoma më të mirë në raport me atë se çfarë kemi parë për ta kundërshtuar vërtet, pasi kam përshtypjen qasja konkrete e kryeministrit për ta bërë reale këtë reformë është pa diskutim e pakundërshtueshme, se ne kemi parë fenomene të tilla të përsëritura nga ana e kryeministrit. Nuk është shumë e rëndësishme për të sa herë protestojnë qytetarët, por a duhet gjetur një lloj forme tjetër kundërshtimi? E vetmja rrugë është revolta dhe zemërata qytetare, të cilët nuk duhet të ndalen për vetë faktin se tani më e keqja ka trokitur në derën e çdo shqiptari, edhe në bashkinë apo në njësinë administrative më të largët të vendit. Nuk ka rrugë tjetër, vetëm revoltë dhe qëndresë qytetare, sepse tani më është e qartë që për Edi Ramën ky projekt antikombëtar, ky projekt shkontarizues, ky projekt i spastrimit administrativ nga harta e Shqipërisë, të trevave dhe komuniteteve më patriotike të vendit, ka pikërisht këtë qëllim. Pra, ndërthuret kleptomania, mania e tij për të vjedhur edhe qindarkën e fundit, edhe thërimet e bukës nga tryeza e pensionistëve, bashkë me faktin që ai tani më të faktuar prej kohësh nga opozita, dhe këtu opozita ka një merit të veçantë për ndërgjegjësimin qytetar mbi të keqen që përfaqëson sot Edi Rama, pra ndërturet hajdutoria me anti-shqiptarinë e theksuar që Edi Rama e dëshmon, dhe e dëshmoi jo më larg se pak ditë më parë, kur në kulmin e protestave qytetare në të katër anët e vendit, apo jo hap një debat për hapjen e konsullate serbe në Shkodër. Ky që po mbyll bashkinë e Fusazit, ky që po mbyll bashkinë e vendit, apo jo ka kohën, gjen kohën të mendoj se si të hap një enklav serbe në Shkodër. Pra, e kuptoni se sa anti-shqiptar është ky njeri. Pra, në vend të mendoj se si të aproj shërbime për qytetarëve, në vend të forcoj institucionet vendore në mënyrë që shqiptarët të mos udhtojnë me kilometrat të tërë, të mos harxojnë para nga fondet e tyre për të marrë një shërbim elementar. Tani duhet të shkojë ambulanca në rast një fatkeqësie apo në rast një emergjence shëndetësore nga Puka, duhet të shkojë në Fusharës, do të kemi një rastin e një lindje. Pra do të vijë ambulanca për të çuar një nënë që do të lindë në maternitet, duhet të marrë drejtorinë e spitalit në Puk për të shkuar në Fusharës, e njëjta gjë me Cerikun, e njëjta gjë me Bershin,